Bundestagu Gjerman ka 630 deputet, 100 më pak se ai më parshmi, po si paguhen deputetët, sa janë të ardhurat e tyre dhe si rregullohet pensioni. Të ardhurat e deputetëve të Bundestagut përbëhen nga disa pjesë në Gjermani. Paga bazë rritet çdo vit me një korrik dhe aktualisht ajo është 11.227 euro në muaj, ose rreth 135.000 euro në vit. Kjo është shumë bruto e pagesave bazë, kështu që nga kjo shumë paguajnë taksa, sigurime shëndetësore dhe pensionet. Varësisht nga statusi familjar dhe të ardhurat e tjera, një deputet i mbetet në muaj rreth 8.000 euro neto ose pak më shumë, por ka dhe pagesat të tjera për shpenzime shtesë, si për shembull për një zyrë në zonën zgjedhore të deputetit, ose pagesa për një vendbanim në Berlin ku ndodhet Bundestagu. Për këto shpenzime, deputetët marrin një shumë shtesë, aktualisht 5.350 euro në muaj, ose 64.200 euro në vit. Këto para nuk futen në takime, dërsa shumë e këtyre parave rritet çdo vit në 1 janar. Për deputetët nuk ka tarifë të posaçme për pjesëmarrje apo pagesë ditore në Bundestag, siç është e zakonshme në shumë parlamente të tjera, pra nuk ka menditje për pjesëmarrje në seancë. Pajisjet e zyrës, kontrata telefonike dhe pajisjet e punës si rregull paguhen nga fonde të tjera. Për pajisjet e zyrës, për telefona dhe pajisjet e ngjashme, çdo deputet ka në dispozicion deri në 12.000 euro në vit. Për këto tash të quajtura kosto materiale, pra të paguhen vetëm me fatura, pra deputeti duhet të paraqesë faturat për shpenzimet. Udhëtimi me trenat gjerman është falas për deputetët, pavarësisht nëse ata udhtojnë për arsye zyrtare apo për punë apo biznes. Për udhëtimet me aeroplan, duhet të dorëzohen faturat. Çdo deputet ka nevojë për bashkëpunëtor. Për bashkëpunëtorët jepen fonde shtesë deri në 25.874 euro në muaj. Llogaritja kryhet direkt nga administrata e Bundestagut, kështu që deputeti nuk paguan personalisht pagat e punojësve të tij ose të saj. Ta afërmit, bashkëshortorët, familjarët e tyre dhe ish-partnerët nuk mund të paguan nga këto fonde për shkaqe e rrezikut të keq përdorimit. Kur i mbledh në total një deputet në Bundestag, i kushton taksa paguesve të paktën gjysmë milioni euro në vit. Disa deputet fitojnë edhe më shumë se kaq. Grupet parlamentare mund të paguajnë nga fondet e tyre të ashtu quajtura pagesa funksionale, një kompenson, një kërkesë pune më të madhe për shembull, me një sekretar parlamenti. Shuma e këtyre pagesave përcaktohet nga vetë grupi parlamentar. Deputetët lejohen gjithashtu të kryejnë të ashtu quajturat aktivitete dytësore. Nëse deputetët fitojnë të ardhura nga kjo, këto të ardhura duhet të deklarohen në mënyrë transparente, nëse aktiviteti paguhet më shumë se 1.000 euro në muaj. Ku mbaron mandati i tyre në Bundestag, deputetëve u paguhet një muaj pagesë për ndërprerje të punës, një ashtu quajtur pagesë kalimtare e barabartë me pagën bazë parlamentare. Për çdo vit të kaluar në Bundestag që mund të shkojë maksimalisht deri në 18 muaj, nga muaji i dytë pas përfundimit të mandatit të tyre, të gjitha të ardhurat e tjera përfshirë ato nga burimet private, përfshihen në pagesën kalimtare. Tërsa sa i përket pensioneve, ish-deputetët marrin pak më shumë se 1.000 euro pension për një mandat 4 vjeçar. Por shumica e deputetëve kryejnë këtë punë në disa mandate, që do të thotë se edhe pensioni i tyre rritet për këtë shumë varësisht nga mandatet që ata kanë kryer.